si e pritët pezullimin nga grupi parlamentar detyrimisht do ta quaj i Partisë Demokratike? Shoh, e para duhet caktojmë sakt, ka një pezullim si antar i Partisë Demokratike, jo pezullim nga grupi parlamentar, për arsye se pezullimi nga grupi parlamentar duhet të ndihet grupi parlamentar që të marrë vendime. Kryesia, në qoftë se do ta quajmë kryesi legjitime, gjë që nuk është, mund të marrë vetëm vendim për pezullim si antar i Partisë Demokratike, për arsye se dhe pezullim si antar kryesisë, nuk jam antar i kryesisë Partisë Demokratike, nuk isha i preferuar i Bashës në zgjedhjet e fundit që ishin. Kështu që në këtë drejtim do të jam masat e marra nga zoti Basha si individ tashmë. Për mua është një paradoks i vërtet dhe sinqerisht po e them, është kthyer deri në kufijtë e qesharakes. Për arsye se të mbledhësh një kryesi që e kemi thënë me 10 herë tashmë, kuvendi i Partisë Demokratike 11 vjetorit është organi më i lartë vendimarrës dhe vendimet e tij janë të detyrueshme për zbatim. Pavarësisht e njeh apo nuk e njeh Lulzim Basha, ishte një kuvend me një transparencë të plot që në gjenezën e vetë, në mënyrën se si funksionoi, se si u mblodh mbi bazën e statutit me të gjitha firmat, duke prezantuar çdo delegat me emër mbi emër dhe pozicion politik nga të gjitha degët dhe me një votim të fshehtë shumë transparent. Gjithsesi, do të thoja që veprimet e Bashës, unë quaj veprime të dëshpëruara, dhe nuk e kuptoj dot pse vazhdon të ngul këmbë kur realiteti është krejt i ndryshëm dhe ai tashmë është i ndërgjegjshëm për këtë realitet krejt të ndryshëm që ja jep vet antarësia e Partisë Demokratike. E ka shumë të thjeshtë, e kam thënë shumë herë. Lulzim Basha, në qoftë se është kryetari i Partisë Demokratike dhe ka mbështetje, mund të dalin në bazë. Unë e kam ftuar me 10 herë të vi në firë. Unë e ftova publikisht dhe në datën 6 janar, shumë pak ditë më parë, Partia Demokratike në firë kishte festën, themelimin e degës. Dhe ne organizuam një takim madhështor, do ta quaja, me mbi 1500 antarë kanë qenë pjesëmarrës në atë takim të datës 6 janar. Lulzim Basha dhe 2-3 të tjerë që e mbështesin, dhe si përfaqësues të qarkut firit, përse nuk erdhen në këtë festë? Pra nuk përballeshin dot me demokratët vetëm për vendimet që ata kanë marrë. Zoti Baçi, si për këtë rast feste ju e ftuat publikisht apo e ftuat dhe kontaktuat personalisht si kryetari i partisë ose si deputeti Basha? Publikisht, kam bërë ftesë publike dhe për Lulzim Bashën, edhe për Sali Berishën, dhe për çdo deputet tjetër të Partisë Demokratike, kolegë timin që të mirë një pjesë në atë fest. Ishte një fest që organizua nga ne demokratë të fjerit dhe unë bashkë me ta, absolutisht kishte një pjesëmarrje. Gjithsesi duhet përmendur një fest e bërë në Fier në datën 6 janar, kur zyrat e Partisë Demokratike dhe nga Fier kanë prej 3 muaj qëndrojnë të mbyllura nga një vendim përsëri absurd i Lulzim Bashës, që ka dërguar natën një ekip bravagjish, kanë shpërthyer derën, kanë dërruar bravën dhe e mbajnë të mbyllur. Ne nuk ju përgjigjim me të njëjtën mënyrë, me të njëjtën monedhë. Mundet që demokratët e Fierit shumë herë që janë mbledhur me qindra dhe më thoshtin që të vemi të shkyen derën dhe të futejmë brënda. Dhe u kam thënë jo, ne nuk do të veprojmë me të njëjtën mënyrë. Nuk kanë nevojë që të kesh zyrën kur ke njerëzit dhe mund të mblidhesh në një zyrë tjetër, në një ambient tjetër, siç kemi vepruar deri tani dhe kemi vërtetuar me fakte që Partia Demokratike dhe nga Fier ka patur një aktivitet të shkëlqyer në këtë periudhë pa e pasur zyrën në dispozicion dhe duke pasur dhe presionin e Lulzim Bashës përsipër. Zoti Baçi, meqense ju na flisni nga Fieri dhe me të drejtë flisni në emër të demokratëve të Fierit që edhe ju kanë votuar dhe jeni në këto kushte ku janë edhe shumë rrethe të tjera ose degë të tjera të Partisë Demokratike, a ju pyesin demokratët kush është Partia Demokratike sot, kujt i drejtohen, edhe a janë të ndarë sot edhe demokratët e Fierit, siç duken të ndarë demokratët kudo në Shqipëri sot? Mua fjala ndarje nuk më pëlqen për hir të vërtetë dhe nuk e përdor asnjëherë. Por që ka mendime të ndryshme, ka skepticizëm, ka një farë mjegull edhe një farë paqartësie të demokratët për t'u aktivizuar, kjo është më së drejtë. Pra një situatë e sikletshme, as pak e këndshme, ndihemi trishtuar për këtë situatë, ndihem edhe përgjegjës për aq sa mund të kem fajet e mia, por mendoj se është një situatë që ka ardhur thjesht dhe vetëm nga veprimet arrogante të Lulzim Bashës. Atëherë, zoti Baçi, unë po ju rikthej në aktualitetet dhe detyrohem që edhe për pak minuta të mbetem tek vendimi i orëve të para të këtij mëngjesi, tek përjashtimet dhe pezullimet. Në fakt, ndarja është e çuditshme sepse
ju bëni pjesë në njërën prej grupacioneve, por disa prej kolegëve tuaj që gjithashtu kanë mbështetur Foltoren dhe Zotin Berisha, nuk janë as te grupi i pezulluarve dhe as tek i përjashtuarve. Si e keni parë këtë lloj seleksionimi të deputetëve, njerëzve, antarëve? A mos ju është lënë atyre një derë hapur nga Zoti Basha dhe Partia Demokratike zyrtare po e quajnë për të ardhmen? Dhe nëse po, pse janë përzgjedhur këta njerëz? Cili është motivacioni? Unë mendoj se thjesht është një bluff i Lulzim Bashës, për arsye se e thash që në kryet herës që ai nuk ka as autoritetin, as tagrën, as kompetenca që të marrë vendime të tilla. Është një show mediatik e para për të rrequr vëmendjen e opinionit dhe për të treguar opinionit se ai vazhdon të jetë në kryet të detyrës si kryetar partie dhe masat që merr dhe i bën publike vetëm nëpërmjet mediave se nuk ka ku të çojë nëpër deg, t'i bëj zyrtare, të mbledh kryesitë e degëve që t'i bëj publike dhe t'i prezantoj këto masa, të prezantoj drejtuesit e rinj, antar kryesie sekretariate, se çfarë shpik aty dhe vazhdon që t'i emëroj vetë në një copë letër pa u prezantuar në asnjë vend, merr vendime, mbledh një kryesi që detyri statuti të paktën e detyron nëse do të zbatoj statutin që çdo kënd që e merr në analizë dhe merr një vendim për ta përjashtuar, për ta pezulluar, do të marr të paktën të jetë prezant në takim në mbledhje, duhet ta njoftoj, por në fakt mbledhet natën vonë, për arsye se ditën nuk i bën dot mbledhjet, por natën vonë, në orë të vona, merr sa vendime pa pyetur fare, dakortohen shumë nga antarët e kryesisë që janë aty me dorë, por jo me zëmër asnjëherë. Nuk dua të më ndemra, po me disa antarë kryesie që kanë qenë natë në mbledhje, unë kam folur, më kanë marrë vetë telefon dhe më kanë thënë që veprimet e ty janë paradoksale, por nuk kemi çfarë bëjmë. Mos më kërkoni emër në këtë drejtim, se kam shumë kolegë, miq të njohur aty që janë brenda në mbledhje dhe janë vërtet skandalizuar nga veprimet e ti.